Në zonën e Dumresë, gjatë muajit shtator ka patur një rënje të personave të prekur nga COVID-19, mjekët e qendrave shëndetësore raportojnë se numri i personave të infektuar këtë muaj ka shenjë rënje. Këtu ka ndikuar edhe vaksinimi me dozat e para dhe të dyta që vazhdon ende në qendrën shëndetësore Kajan. Çdo ditë parashiten për kontroll mjekësor mbi 15 persona. Shqetësimet e tyre janë zakonisht të shkaktuara nga diarre testinës dhe nga temperaturat e larta. Krahas tyre ka edhe persona të tjerë të cilët kërkojnë edhe të vaksinohen me dozat e para dhe të dyta. Sipas mjekut Bujar Bloku, rezultojnë vetëm 4 persona të infektuar nga COVID-19 dhe Delta dhe një i shtruar në QSU të Tiranë. Deri tani nuk ka patur asnjë fatalitet nga COVID-19. Aktualisht, pra në qendrën shëndetësore Kajan kemi 4 të konfirmuar me tampon, që janë COVID pozitiv. Ndiqen aktualisht në shtëpi, në gjendje të mirë. Ne kemi pas raste të dyshuar, raste të konfirmuar, por raste të lehta. Dhe duhet të themi që kryesisht këto raste kanë ndodhur te njerëzit të pavaksinuar. Kushdo që vjen është disponueshëm vaksina. Nuk ka rregull. Kemi bërë 20, 30, nuk kemi pas probleme. Dhe ecurinë kemi shumë mirë. Gjatë vitit të kaluar, në njësinë administrative Kajan kishte një numër të lartë të personave të prekur nga COVID-19. Tashmë ky numër ka rënë falë dhe vaksinave që u bën dhe po bëhen nga banorët. Deri tani të vaksinuar pranë kësaj qendre shëndetësore numërohen mbi 2000 persona që janë kryesisht të mosha e dytë dhe e tretë.